mëngjesi fëmi, po filloj me lëndën e matematikës, në faqen 117 kemi temën thyesat dhe raportet në libër. Kujtojmë se çfarë janë raportet. Raportet janë një mënyrë krahasimi mes dy madhësive. Ku i përdorim ato? Keni parë tek gatimet, tek recetat e gatimeve tjetër, tek përzierjet e bojrave, për shembull, një bojë kuqi, ata që vizatojnë bukur dhe e din mirë. Një boje kuqe me dy boj në bluezën, të shkojmë për zgjerjet që fa ngjyre mund na japi. Tjetër, ku e shkojmë të hartat. Ka dhe raste shembuj e shembuj të tjerë dhe më të ndryshëm. Atëherë, shikoni tekstin, do të lexoni se çfarë do thot një me tre. Raporti do thot shprehet në formë thyese. Çfarë do thot një me tre, çfarë do thot dy me katër e të tjerë e tjerë. Një me tre do thot se për çdo objekt një lloj, ka tre objekte nga lloji tjetër. Kështu vlen të themi për 2 me 4 e për të tjera e të tjera mënyra krahasimi raportesh. Shikojmë ushtrimet me radhë. Shikoni figurën. Numëroni çokoladat. E bëjmë me shumëzim, janë 6 treshta me nga 4, pra kemi 24 çokolata ku janë të zeza, kemi ato me qumësht që janë në gjurë kafe, janë dhe ato të bardhat. Shikojmë raportet. Ushtrimi i parë. Cili është raporti i çokoladave të zeza me të gjitha çokoladat? 6-24. 6 janë të zeza, 24 janë të gjitha. I çokoladave me qumësht me të gjitha çokoladat. Çokoladat me qumësht janë 14. Të gjitha çokoladat 24, 14 me 24. I çokoladave të bardha me të gjitha çokoladat. 4 me 24. 4 janë të bardha dhe 24 janë gjysej. Ushtrimi 2. Cili është raporti çokoladave të zeza me çokoladat me qumësht? Çokoladat të zeza kemi 6, me qumësht kemi 14, 6 me 14 ose 6 të 14. I çokoladave të bardha me çokoladat me qumësht. 4 me 14, 4 të bardha, 14 janë çokolada me qumësht. I çokoladave të zeza me çokoladat e bardha, çokoladat të zeza kemi 6, çokoladat të bardha kemi 4, 6 me 4. Gjithashtu dhe ushtrimi 3. Akoma dhe ky po ashtu i thjesht. Në një kuti janë 16 sfera. Ja, i kam bërë këto 16 sfera dhe i kam gjetur nëpërmjet kërkesave që thoshte libri. Të verdha, të kuqe, të zeza. 4 janë të kuqe. Duke ditur që 4 janë të kuqe, i ngjyrosim. Opa, i ngjyrosa 4 të kuqe. Të verdha janë 5 më shumë. Çdo të thotë kjo sa janë të verdha direkt. 4 plus 5 bëjnë 9. 9 sfera të verdha, ja ngjyrosim dhe 9 sfera të verdha. Sa e gjithsej të ngjyrosura 4 plus 9? 16. 4 plus 9 më fali 13. Sa sfera e gjithsej? 16 minus 13, që i dim? 3 sfera më ngelen të zeza. Pra të gjitha kërkesat janë të mundshme. Juroj punë të mbarë me laps në libër, se do fillojmë pastaj me temën tjetër.